Në dy aksionet të ndryshme në rajonin e Pologut, policia ka ndaluar 4 persona për shkak se gjatë kontrollit është gjetur marijuan, kokainë, hash, hash dhe substanca tjera narkotike. Sipas policisë, gjatë rreth orës 17:00 pjesëtar të policisë së Gostivarit në autostradën Tetov Gostivar, në hyrje të Gostivarit, kanë privuar nga liria personat AG, 41 vjeçar nga Shkupi dhe VS 24 vjeçar nga Gostivari, për shkak të ekzistimit të bazave të dyshimit për kryerjen e veprës penale, prodhim dhe shpërndarje pa autorizuar e drogave narkotike substancave psikotrope dhe prekusorëve. Gjithësisht gjithë kontrolit të një automjeti Volkswagen Passat me targa të shkupit të drejtuara nga AZ ku VS ishte pasager, është të gjetur një pako Marjuhan dhe një pako kokain. Të dy personat janë daluar në stacionin policorët Gostivalit dhe pasi të dokumentojt rasti, do të pasoj një parashtres adekuate. Po ashtu dje rreth 16:30 në stacionin e pagesës rrugore e në autostradën Shkup Tetov, në një aksion të koordinuar të policëve nga departamenti i policisë kriminale, sektori për tregtitë paligjshme të drogave, armëve dhe substancave të rrezikshme dhe SPB Tetov janë privuar nga liria personat AK 28, shtetësi i Republikës së Slovenisë dhe AR 42 nga Tetova gjatë kontrolit të automjetit të tyre lantja, me targat të tovës, e drejtuar nga AK, ku AR, ishte bashkë ustar, është gjetur dhe konfiskuar më shumë se 100 gram kokain dhe një pako me hash-hash. Inspektim në vend është kryer nga një teknik kriminalistik i SPB të dhe dy personat, janë daluar në stacionin politor dhe në koordinim me prokurorin publik, kundër tyre do të ngritën akuzas i pasnenit 215 të kodit penal.